Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Rizarta konfirmon romancën me ish-banorin e Bigut. Pas spekulimeve të shumta, Rizarta ka konfirmuar së fundmi se është në një lidhje me ish-banorin e Bigut, Aldo Marku. Gjatë qëndrimit në shtëpi, dyshja ka pasur një raport të afërt, por pas përfundimit të formatit nuk janë parë më shpesh bashkë, çka ngriti dyshime për një ndarje të mundshme. Mirëpo përmes një videoje të publikuar në TikTok, Rizarta la të kuptohet qartë se mes tyre ka nisur një romancë. Ajo u shpreh se po, është në një lidhje me një ish-banor të Bigut, duke mos përmendur emra konkretë, por me një buzëqeshje që të gjithë e lexuan si konfirmim për Aldon. Ajo shtoi se më shumë detaje do të jepen në emisionin ku ajo po merr pjesë dhe pritet të tregojë më shumë për marrëdhënien që po zhvillohet larg kamerave.